Përshëndetje të dashur nxënës. Në fizikën e klasës së 9 sot do të trajtojmë momentin e forcës dhe rregullin e momenteve. Çfarë është momenti I forcës? Ne kemi folur për levat. Levat ishin shumë fishuese si forcës. Ai që merret me kryerjen e veprimeve të forcës rregulluese është momenti I forcës. Pra momenti I forcës është madhësia fizike që do të trajtojë fuqinë ose sasinë e forcës që duhesh për të lëvizur një objekt në momentin që ne përdornim leva të ndryshme. Pra, veprimi rregulluesi I forcës që vepron në një trup të caktuar në këtë rast quhet momenti I forcës. Ne kemi 1000 levë të vendosur në një pikë ose një borshtru të vllimi. Mbi të veprojnë forca të ndryshme. Këto forca që të cilat veprojnë mbi këtë levë. Sa është vlera atyre? Sa duhet të jetë vlera që unë duhet të ushtroj mbi këtë trup për ta ngritur edhe për ta pospostuar në një distancë të caktuar? Për të kryer këtë gjë, më nevojitet momenti. Madhësia e momentit do të varet nga forca që unë ushtroj mbi distancën që e kam ushtruar. Pra momenti gjende si rezultati forcës her distancën ose largësin ku është vendosur kjo forcë. Në krasi me boshtin e rrotullimit. Pra kur flas për distancën e objektit ose forcës së vepruar, do ta shikoj distanca që nga pika e boshtit rrotullimit deri në pikën e forcës së zbatuar ose forca në cilën është më shtetur. Njësia mase e momentit është newton her meter. Pra, momenti ishte momenti forcës është madhësi fizike që do të merret me vlerësimin ose për llogaritjen e vlerës së levave që ushtrohen ose shumëfishimit të forcës së levave. Ju gjithmonë kjo shumëfishim force mund të jetë nga njëra anë dhe jetë efektin rrotullues. Shpeshherë kur kemi dhe kemi luajtur, kur kemi pas qenë të vegjël në shilarse. Herë ngrihej njëra anë dhe herë ngrihej ana tjetër. Në momentin që kemi të ulur dy fëmijë në shilarse, shikojmë që ajo ndodhet në një pozicion ekuilibri. Nuk lëviz as nga njëra anë dhe as nga ana tjetër. Në këtë rast themi që momentet orar dhe momentet kundër orar janë në vlera të barabarta. Pra, forca që ushtron fëmija A her distancën që ka ai nga boshti rrotullimit do të jenë të barabartë me forcën që shkakton fëmija B me distancën që ka fëmija B nga boshti I rrotullimit. Në momentin që këto të dy vlera do të dalin të barabarta, atëherë themi që kjo levë, në këtë rast kjo shilarse, është në ekuilibër. Pra fëmija ndodhe në një ekuilibër ose në një baras pesh. Çfarë është dhe çfarë tregon parimi I momenteve? Parimi I momenteve tregon që kur një trup është në ekuilibër ose në barashpesh, momentet orar dhe momentet kundërorar kanë vlera të barabarta. Atë çfarë përmendëm pak më sipër. Momentin e dy fëmijëve të vendosur në shilarse, pesha e vajzës her distancën e saj nga boshti rrotullimit, her peshën e djalit, her distancën e tij nga boshti I rrotullimit. Duhet të dalin të dyja vlera të barabarta. Atëherë themi se ky objekt ndodhet në baraspesh. Pra ndodhet në një ekuilibër. Problemi numër 1. Si do ta zbatojmë dhe do ta trajtojmë këtë problem? Marrim rastin e parë kur tham për dy fëmijët, fëmija A dhe fëmija B. Si përcaktohet nëse shilarse është në ekuilibër apo jo? Përcaktohet duke gjetur momentet orar dhe kundër orar. Orar, lëvizja e personit ose djalit A, dhe kundër orar, lëvizja e personit ose djalit B. Fillimisht çfarë bëjmë? Nxjerrim të dhënat që kemi nga figura. Forca që ushtron djali A me anë të peshës së tij është 1000 newton. Distanca e djalit A çfarë do të thotë? Distanca ku ai ushtron peshën deri në boshtin e rrotullimit është 1 metër. Pra me këto dy të dhëna ne arrim të gjejmë momentin orar. Pesha që ushtron djali I dytë, djali në krahun B,
her distancës që ka djali I dytë, që në këtë rast pesha e djalit është 500 newton. Distanca që nga pika e boshtit deri tek pesha e djalit është 2 metër. Pra, këto të dhënat për djalin A, gjetja e momentit orar. Momenti orar është forca her distanca nga boshti I rrotullimit. Forca që vepron në këtë rast pesha e djalit 1000 newton. Distanca ti nga boshti I rrotullimit 1 metër, 1000 her 1 momenti orar baras me 1000 metër newton për newton metër. Kalojmë për gjetjen e momentit kundërorar nga djali në figurë që ne kemi shkruar me shkronjën ose me inicialin B. Pesha e tij në këtë rast forca me anë të peshës që ai ushtron është 500 newton. Distanca e tij nga boshti I rrotullimit është 2 metër. Momenti gjendet. Forca e ushtruar nga trupi her distancën e tij nga boshti I rrotullimit e barabartë me 500 newton her 2 metër. Momenti kundërorar 1000 newton metër. Shikojmë që kanë të njëjtën vlerë si momenti orar dhe momenti kundër orar. Në këtë rast, çfarë themi dhe çfarë nxjerrim si përfundim? Që kjo shilarse ndodhet në ekuilibër në bazë të parimit të momenteve, kur të dyja momentet, si orar dhe kundër orar, kanë vlerë të barabartë. Është paraqitur problemi numër 2. Në problemi numër 2, duhet ta përcaktojmë ne se sa do të jetë pesha e objektit të varur që kjo shilarse të ndodhet në ekuilibër. Në bazë të kujt, të parimit të momenteve, ne duhet të përcaktojmë që momentet orar duhet të jenë të barabartë me momentet kundër orar. Nga figura nxjerrim të dhënat, duke gjetur që trupi A ka peshën 20 newton të varur në anën në pikën e zbatimit. Dhe ndodhet në një distancë nga boshti I ekuilibrit prej 12 metrash. Trupi B ka një peshë X që ne nuk e dim dhe duhet ta gjejmë sa do të jetë vlera e kësaj peshe që kjo situatë ndodhet në ekuilibër ose kjo shilarse të ndodhet në ekuilibër. Ku ai është I pozicionuar dhe është vendosur 8 metra nga pika e zbatimit ose boshti I rrotullimit. Pra, I shkruajmë këto të dhëna, forca 20 newton dhe distanca 12 metër. Forca B nuk e dim dhe distanca në pikën B 8 metër. Pra, parimi I momenteve ishte që momentet orar dhe kundër orar do të kemë vlerë të barabartë. I barazojmë ato. FH dhe herdë A është e barabartë me FB herdë B. Zvëndësojmë vlerat. Sa është faja 20 newton, sa është dhaja 12 metër, sa është fëbëja, nuk e dim, ose mund të ashtënoj me x, ose mund të lëmë thjesht fëbë. Janë iniciale që identifikojnë në mosgjetjes e rezultatit dhe një vlerë të panjohur. Herë distancën bë 8 metër. Shikojmë që fëbëja është 24 newton për metër, që është në dësia në drejtimin orar, për mbi 8 metër që është distanca në krahun kundër orar. Shikojmë që forca që do të zbatoj ose pesha e trupit që ne do të varim do të jetë 3 newton. Pra do të jetë një peshë e vogël në krahasim me anën tjetër, që kjo lisharse të jetë në ekuilibër. Kështu zbatuam parimin e momentit për gjetjen e peshës. Do të shikojmë një ushtrim tjetër, ushtrimi numër 3. Se si do të zbatojmë parimin e momenteve për gjetjen e distancës? Se ku do të ulim nxënësin që kjo shilarse të jetë në një ekuilibër? Si do të veproni ju? Pa mendone, keni figurën e dhënë, keni peshën e vajzës, distancën e saj nga boshti I rrotullimit, keni dhe peshën e djalit. Çfarë do të vëmë si fillim? Si fillim do nxjerrim të dhënat. Pesha e djalit, distanca e djalit pikpyetje. Pesha e vajzës, her distanca e vajzës, 1.5 metra. Pra pesha e vajzës është 240 newton dhe distanca e saj nga boshti I rrotullimit është 1.5 metra. Kë do futim në zbatim në këtë momente?
Në të futim orar dhe kundërorar. K, momentin orar dhe momentin kundërorar. Nga barimi I momenteve këto dy momente që trupi dhe kjo shilar se të jetë në ekuilibër, duhet të jenë të barabartë. Barazojmë momentet. Barazojmë formulat. Fa her dhe a, baras me fë bë her dhe bë. Shënojmë vlerat, ose më sakt shënojmë të vënat e ushtrimit. 500 newton her dhe a, që për ne është e panjohur dhe duhet a gjejmë, e barabart me 240 her 1.5. 500 her distancën e panjohur, e barabart me 360 newton meter. Distanca e panjohur jepe si raporti 360 newton meter për mbi 500 newton peshën e djalit, dhe marrim që djalin duhet ta vendosin në një distancë 0.72 metrash, që kjo shilar se çfarë, të jetë në një ekuj liber. Pra, trajtojmë rastin kur mungon të pesha, trajtojmë dhe rastin nëmër 2 kur mungon të distanca, për zbatimin e parimeve të momentit. Kjo ishin paka shumë momentit dhe zbatimet e këtyre parimeve. Faleminderit.